Praktisja nxënësve nga komunitetet pakic vazhdon të mbetet shqetësuese edhe në vitin 2023. Në Ferizaj ndonse po duket se ka rënë numri i praktisjes, afërsisht 16 nxënës kanë praktisur shkollën vetëm si vjet. Kryetari i Komitetit për Komunitete ka treguar se ulja e këtyre rasteve është e kënaqshme në krahasim me të kaluarën. Në krahasim me vitet e kaluara, për shembull vitin 2019, 2020, 2021, 2022, u ka pasur praktisje kohëgjat theksume, vitin 2021-2022 nga nxënësit e rrallë të komuniteteve, prej klasës parë te klasën e 9 ka pasur praktikë gjitha shkollat paraprësisht numri ka qenë 50 paraprësisht po e them shumë shifrën. Kurse tani kemi një praktikë dikon 16 nxënësa 17 këtë vit. Është në një nivel pak më i kënaqshëm, po jo i dhura ajo që duhet jetë për nxënësit. Edhe nga rrallët e shumicës ka praktisje, po ma e theksumi është e rrallët e komunitetit e Roma Shkari Gjiptas. Gjendja financiare është një nga arsyet parsore si shkaktare e praktisjes së shkollës. Edhe çështjet e komunitetit është çështja praktisjes, por ajo që praktisjet është dektazeti ku janë fëmija qëndrin në shtëpi, nuk shkojnë në shkollë, nuk është praktisja në që se kalonë me në event tjetër, edhe shkollohet dikon tjetër, po në komunë e Ferizajt kemi asë lojt praktisje ku fëmijët qëndrojnë të shtëpi, është problematika më e madhe, është niveli i vedesimit të këprendrit dhe nxënësit. Problem tjetër është gjendja ekonomike sociale, edhe një problem tjetër është neglijenca që nuk dojnë me ndjek mësimin ashtu si që duhet me ndjek një mësim. Kemi një numër të madhë mungesave të nxënësit të komunitetit, po edhe shumicës. Kemi vizituar ne si komiteti për komunitetin, kemi vizituar dikon 4 shkolla ku gravitojnë nxënësit e komuniteteve, aty kemi vërejtë që ka disa praktisje. Niveli është pak më i kënaqshëm krahasim me vitet e kaluara, po këtë vit prap ka praktisje, po mundohemi që të zhdukmi këtë fenomen që po ndodh, duke bërë vedesimin, duke bërë ndihma të ndryshme që i bën shkolla, ndihmon nxënësit edhe me veshmbathje, shpeshherë angazhohen edhe kujdestar të klasave, mësues të klasave, për me përmirësuar këtë gjendje, por vedesimin është kogja problematik dhe duhet punuar këndrejtim.